Lidhja e Elhajda Danit dhe balerinit në fakt bëri shumë zhurmë në rrjetet sociale pasi ky fundit duket se u nda nga një marrëdhënie e gjatë me të fejuarën e tij. Madje në rrjete shpeshherë ju keni komentuar se ndoshta Elhajda nuk është më me të, por me sa duket nuk keni qënë të sakt në këtë gjë, pasi duket se balerini e ka uruar të dashurën e zemrës me një fotografi dhe me një mesaj. Endjekim. Ko me par në rjetë që kulluan lajme se marrëdhënie këngëtare së njohur shqiptar Elhajda Dani dhe Lidiana Gallia ishë në kriz. Me gjitha të së fumi balerini ju ka dhe në fund zërave për ndarjen tek se uroj partnerin e ti për ditë lindje. A i ka postuar në Instagram një foto tek sa puthën në faqe Elhajden, duke u avën ka paku një herë mirë se dyshja nuk jam e bashkë. Gëzuar ditë lindjen gjysma ime ka shkruar Lidiani krahas fotos. Kujtojmë që historia e tyre dashurisë filloi në konkursin e kërcimit Dancing with the Stars. Aso kohë përfliti që balerini ishte në një lidhje dhe paralelisht krijoi një marrëdhënie dhe me këngëtarin e njohur. Asnjëri nuk ka reaguar lidhur me këtë aludim, por kanë zgjedhur që të jetojnë jetën të lumtur larg zhurmave mediatike.